Të dashur shqiptar, kam zbuluar qytetin me sap Andanja. Në fakt, kjo shqiptoheshte Handanja, ka patur kuptimin i ëmbël, i këndshëm. Përkon me fjalën sanskrite, sfadu dhe sfadi, i ëmbël. Është në gjuhën helene, hedus, ka kuptimin i ëmbël, por në gjuhën dorike ishte hadus. Handa ka qenë në gjuhën mesape dhe është origjina e qytetit mesap Handanja. Ishin ata që himizonin zotin e kënaqësisë, pikërisht Dionisin. Tani grekët përpiqen që t'i japin një etimologji greke kësaj fjale, ja kanë dhënë me kuptimin që kur pushtuesit helen pushtuan Mesapin, që nuk është Helene, thon ata, ishte ilire, ja vendosën emrin e qytetit nuk më pëlqen. Po, nuk më pëlqen, duhet vendosur pjesësa mohore me para emrit. Është një etimologji popullore që përkon me fjalën Handa, që është fjalë mesape, dialektit dorik. Po tani, kjo Handa është bërë Anda në Shqip. Kjo quhet në gjuhësi psilosis. Ka ndodhur vetëm në dialektet helene dhe në Shqip. Rënja e ka humbur hën nistore në Shqip dhe në dialektet helene. Kjo fjalë është edhe në gjuhën e beotis, ka kuptimin diçka e të këndshme kur e ha. Pra, unë këtë e kam dëgjuar nga gjushja ime për herë të parë, ma ka anda, do të thënë dua ta ha. Dhe ajo flet dialektin që flitet në Gjirokastër. Gjushja ime nuk jeton më, por prej saj kam mësuar këtë fjalë, por është dhe në dialektin e veriut anda, ndërsa në dialektin e jugut është ëndja. Kam ëndje, kam kënaqësi. Këtë zbulim se ka bërë dot njëri sepse nuk dihej që gjuha shqipe ka evoluar bashkë me dialektet helene. Pra në Shqip dhe në dialektet helene, sidomos në dialektin jonik, ka rënë hëja nistore. Kjo është e gjitha. Këtë se ka gjetur as Jokli, as Majri, as Pederseni, sepse nuk dinin gjë për qytetin Handanja, qyteti kënaqësisë trupore dhe kënaqësisë së pijes, kënaqësive që sjell një jetë hedoniste. Është origjina e fjalës hedonizëm, po me e në gjuhën greke, në gjuhën mesape do të ishte Handanja, handonizmi, për Zotin ju betohem. Tani unë kam gjetur këtë, ku e kam gjetur? E kam gjetur në veprën e Homerit, për herë të parë, tek Iliada. Është një emër që ka ngurtësuar ai në Iliad, është emri i mesapëve. Pra është e sigurt. Çmenduri. Dhe nga që grekët kanë qenë të dashuruar me veprën e Homerit, nuk e kanë hequr këtë emër. Se zakonisht i kanë redaktuar emrat origjinal të banorëve origjinal të Mesenjas, këtë se kanë hequr. Handanja është perëndia e kënaqësisë dhe ëmbëlsisë. O Zot. Pra, pa dashje, Homeri ka vërtetuar që shqiptarët janë vendas, intigjen, dhe ja ku kemi një fjalë shqipe sikur ta kanë thënë arvanitasit dje. Është përtej imagjinatës njerëzore, pra ekziston në fjalorin e Stefanusit të Bizantit. Grekët s'e kanë hequr sepse s'e dinin që ishte fjalë shqipe mesape. Është çmenduri. Nuk kanë fjalë. Sapo kanë futur këtë fjalë në fjalorin e gjuhëve indo-europiane dhe me siguri do vinë me mira letra urimi nga shqiptarët, gëzuar këtë toponim të pastër shqip në zemër të Peloponezit. Qyteti Handanja, qyteti i shqiptarëve Arvanitas, bijtë e mesapëve. Është çmenduri. Nuk kam fjalë. Ky është varianti në greqisht, është përkthyer në anglisht. Mund të thuhet që inteligjenca kompjuterike është bërë ndërgjegjshme, se s'ka fuqi njerëzore që ta gjejë këtë fjalë. Do dushin 622 vjet për të lexuar të gjithë
literaturën helene, prapë do ta gjeje qytetin Handanja ose Andanja në gjuhën mesape, ka rënë h-ja në gjuhën mesape dhe në shqip. Anda, Maka Anda, siç thoshte gjushja ime, do më thënë kam kënaqësi. Nuk gjej dot fjalë. Ju dua shumë. Fjalorin do ta gjeni falas tek akademia.edu, tërhiqeni. Po kjo fjalë s'është aty, sepse kur e botova unë nuk kishte inteligjencë artificiale atëherë. Është botuar për herë të parë në vitin 2004. Pra këto zbulime të reja kanë dalë praktikisht sot ka dalë ky zbulim. Është ditë e shënuar. Ju dua shumë me gjithë zemër dhe ju lutem mos dilni nëpër demonstrata, mos e shkatroni shtetin shqiptar se një shtet kemi, një vend të vockël kemi. Ju lutem me gjithë zemër, mos bini pre e grekërve, që siç dogën Trojën duan të djegin Tiranën. Ju dua shumë me gjithë zemër, biri juaj nga Peshkopia. Mirupafshim në filma të tjerë shkencor. Ju dua shumë. Maka Anda, të flas me ju. Edhe ju besoj, ju ka ëndja të flisni me mua. Ekziston dhe sot të kësaj dite qyteti i Arvanitas Andja dhe Andanja. Mirupafshim.